Rregullimet e dëgjimit tek fëmijët ndikojnë në zhvillimin e të folurit, të mësuarit, të aftësive njohëse, si dhe zhvillimin social dhe emocional të tyre. Kontrolli i dëgjimit është i domosdoshëm të bëhet menjëherë pas lindjes, pasi ka forma të lindura të dëmtimit të dëgjimit. Kjo është rruga më efektive për identifikimin, vlerësimin dhe trajtimin në shkallë të gjerë dhe në kohë të këtij çrregullimi. Ky shërbim ofrohet në disa spitale të vendit, por për të përmbushur nevojat dhe kujdesin universal për çdo fëmijë, është e rëndësishme që ky shërbim të shtrihet në të gjitha spitalet. Identifikimi dhe ndërhyrja e hershme i ndihmon fëmijët në mirëritjen dhe zhvillimin e tyre.